Ka refuzuar bashkëpunim me ty? Ka refuzuar? Po. Bashkëpunim me mu? Pra, ti ke kërkuar bashkëpunim dhe aja po ajo e ka refuzuar për x arsye. Kam bisedu, tashmë dhe mi bashkë shok me Mozzik. I kam kërku para 3 vite, ose 4 kanë qenë atë labelin që ka qenë. I kam kërkuar një bashkëpunim, po për arsye të labelit edhe ato që i kam pas punë të tyre, nuk kemi mujtë me bo. E tash e tutje... Sa po them, po tani? E tash e tutje, do të të mbesim një pikë pytje. Vetëm ajo ka qenë arsye? Po. Vetëm ajo? Po. Se tash edhe në menin deje, kam bajt një natë me qoqëri, kam shku, kam këndu. Dhe më thonë, jam një shok edhe një këngëtar që ati i përqej. Zonë, jam i përqen shumë. Do këndoj pas pak Butrinti a capella këtu në limuzinë, që do të kuptoni se pse i pëlqen muziku dhe pse më pëlqen kaq shumë mua mënyrën si këndon. Dakord, me cilin artist apo artiste nuk do të pranoje të bashkëpunoje as për 100.000 euro? Me Linda Morinën. Uff. Pse më shkatron ky emër sa herë që dëgjoj? Faleminderit. As për 100.000 euro. Hiç. 200. Me zbuam dhe falve. 300. Po ka dalë, bre.